Skenat që vijnë nga Rrjolli nuk janë më një kronikë përplasjesh për prona. Kur shikon gra, pleq e fëmijë që goditen, nuk të vjen më të pyesësh se kush i ka letrat e asaj cope toke. Pyetja ime si nënë dhe si qytetare është: kush ka mbetur njeri në këtë nivel arrogance që nuk njeh turp? Nuk skuqet polici që godet gruan, nuk skuqet ministrja nën hetim që firmosi lejen, dhe as oligarku që planifikon pishinat mbi lotët e fëmijëve të zonës. Për shtetin shqiptar, buldozeri i oligarkut peshon më shumë se kockat e një plaku që ka kaluar jetën në atë truall? Turpi i parë është përdorimi i uniformës së shtetit si roje private e rezorteve. Policia duhet të ishte garanti i paqes në përplasjen mes banorëve dhe oligarkut, por ajo po sillet si forcë ekzekutuese e një projekti privat. Shteti përdor si alibi faktin që shumë banorë nuk kanë dokumentacion të plotë, po ky është një krim i dyfisht. Është po ky shtet që për 30 vite e ka lënë qëllimisht procesin e certifikimit të pronave në një kaos total. Me sa duket, kjo ka ndodhur pikërisht që sot ta ketë më lehtë t'i shpall banorët zaptues në tokën e tyre. Ata banorë, edhe nëse nuk kanë letra, si t'i kenë nëse s'ua jep kush, po mbrojnë rrënjët e tyre në atë tokë. Mungesa e një letre nuk e fshin faktin që ata njerëz kanë lindur dhe janë rritur aty. E dyta, Rrjolli nxjerr zbuluar teatrin e shpifur politik të Tiranës. Në ekrane shahen e zihen, në tavolinat e lejeve të ndërtimit, Rilindja dhe opozita janë në harmoni të plotë. Qeveria siguron vulat, lejet strategjike dhe forcën e policisë. Oligarkia e lidhur me Berishën siguron kapitalin dhe përfiton nga trualli i pastruar me dhunë. Ky bashkëpunim tregon se kur vjen puna te parat nuk ka ngjyra partiake, ka vetëm një kastë, në emër të interesave të së cilës populli po gjakoset. Kujdes, ngjarjet në Rrjoll janë një këmbanë alarmi për të gjithë. Sot është Rrjolli, nesër është çdo cep tjetër i Shqipërisë, ku një investitor strategjik do të hedhë sytë. Do t'jetë. Nuk ka kësh kurvet që e këtë tokën tonë. Para Rrjolli! Nuk i ka Para Rrjolli! I ka gëzu kush kur tokën tona. 500 vjet kena Jo, po luftu me turp, me shka! Ai legal nuti. Pa na çojnë për.